Selam aleikum, urahmetullah, urbarakatuhu. Të dashur miq, takohemi këtu në emisionin e radhës Impact nga Unisa Mizraj, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Do të flasim sot në këtë emision për një çështje mjaft të debatuar në Shqipëri, për një çështje që shumë media ndoshta nuk kanë guxim ose nuk e marrin mundimin të bëjnë emisionin për këtë. Do të flasim për një person botëror që kohët e fundit është diskutuar gjërësisht në Shqipëri, ka pasur persona pro dhe persona kundër tij dhe debatet realisht kanë qenë shumë të ashpra. Do flasim për George Soros, për shoqërinë e hapur për Shqipërinë dhe të ftuar në studio kemi një ndër personat ndoshta që e ka akuzuar Sorosin më së shumti dhe këtë organizatë në Shqipëri. Avokati Altin Gogjaj, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, falenderoj për ftesën. Altin, ju keni krijuar kohët e fundit një lëvizje anti-Soros. Pse keni krijuar këtë lëvizje dhe pse po e sulmoni kaq shumë George Sorosin? Në fakt lëvizja është konceptuar si frym që në vitin 2003, pra këtu e 14 vjet më parë. Por mori formë organizative, jo thjesht në unë, po një grup kolegësh, aktivistë shoqërisë civile, nga bota akademike, intelektual, gazetar, në mbas fitores Trumpit, në kuptimin e formës zyrtare. Por ekziston dhe si lëvizje e formuar online, do ta quaj, në rrjetet sociale, pra si një rrjet social që këtu e 2 vjet më parë. Doja ta theksoja këtë fakt për të dhënë të kuptuar që fitoria e Trumpit ishte determinuese për të kaluar nga faza e një fryme, opozitarizmi dhe oponence dhe kriticizmi ndaj vendimtarisë Soros në Shqipëri dhe rolit të tij në Shqipëri, drejt një forme më të organizuare që tashmë është një formë zyrtare. Sepse fitoria e Trumpit ishte përcaktuese që njerëzit mos kishin më frikë. Pse e thash këtë gjë? Thash sepse në datën 9 nëntor, ditën kur doli rezultati i fitores së zgjedhjeve në Amerikë nga Donald Trump, më njëherë njerëzit patën guxim dhe folën për Soros. E theksoj këtë fakt për t'i shpjeguar publikut se që duhet guximi i madh për t'i kundërvënë Soros. Mund të guxosh pafund të godasësh Edi Ramën, Sali Berishën, Ilir Metën, Erjon Velin, Lulzim Bashën, mund të godasësh Merkelin, mund të godasësh Obamën, Trumpin, mund të godasësh këtë duash. Për Sorosin është tjetër gjë. Soros është pamundur. Ju thatë që kjo lëvizje është ka ardhur në jetë ndoshta pas fitores Trumpit. Kjo ka qenë edhe më parë. Ka marrë formë të organizuar pas fitores Trumpit. Sepse njerëzit patën guxim. A do thotë kjo që para fitores Trumpit ju keni pasur frikë ose ata njerëz kanë pasur frikë të dalin aq hapur kundër Sorosit? Atë po thoja që ata kanë pas frikun, jo. Unë jam përballur me këtë të keqe që në vitin 2003, unë kam qenë antar i një bordi të Sorosit, në atë kohë ishin 9 borde më saktë. Kishte Sorosi paralelisht. Dhe unë isha pjesë e një bordi sepse unë në atë kohë isha kryetari i Këshillit Rinor Shqiptar dhe Këshilli Rinor Shqiptar në atë kohë ishte organizata më e madhe në historinë e Shqipërisë. Në kuptim më të madh, në gjitha kuptimet e fjalës, ishte organizatë ombrellë 99 organizatave, 99 organizatave rinore, në klasë 2000-shën. Në atë kohë ne kishim në Shqipëri mbi 14 qendra rinore. Në atë kohë ne kishim marrë çmime nga qeveria amerikane si organizata më e mirë e historisë së Shqipërisë. Në atë kohë ne kishim një rrjet që shtrihej në shkollat e fshatit. Nuk kishte universitet në Shqipëri që ne mos kishim rrjetin ton, degën ton. Ne ishim organizatë realisht të madhe. Dhe reputacioni jon na paraprinte për çdo lloj raporti që kishim me palët. Ne ishim një organizatë vërtet shumë e rëndësishme në atë kohë. Dhe Sorosi, i cili nuk ka, të themi me sinqeritet, nuk ka qenë asnjëherë dashamirës në kësaj organizate, sepse përfaqësonte rrjet ku kishte vendimarrje me votë të fshehtë në asamble çdo vit. Në dhe mbideshin dhjetra e dhjetra përfaqësues të organizatë vendore dhe votonin me kutit fshehtë. Kjo ishte kundër standardit të Sorosit të kontrollit. Dhe që të jemi sinqert, ajo organizatë ishte aq e madhe sa konkuronte edhe Sorosin në Shqipëri në atë kohë. Mbështetej kryesisht nga donatorët amerikan, Bashkimi Evropian, UN dhe institucione më të rëndësishme, qeveria italiane etj etj. Soros i ka qenë një zë shumë i vogël i suportit. Po çfarë ndodhi me këtë organizatë? Do ta shpjegoj. Unë u futa në Soros në 2001-shin. Në një borti. Dhe dhash dorëheqje në 2003-shin. Dhe dorëheqja ime ka bërë histori, do thënë, në fondacionin Soros, sepse është vetëm ai histori dorëheqje e shoqëruar me një akuzë shumë të rëndë për atë fondacion në 2003-shin, ku deklarova kjo është një struktura më korruptuar e historisë Shqipërisë, e cila synon në rënimin e shoqërisë civile për përdorimin e saj për qëllime të fsheta. Dhe kam pas dëshmitar në dorëheqjen time tre antarë parlamentit, të cilët më vonë janë bërë antarë parlamentit nga asaj kohe. Dhe procesverbali i dorëheqjes time ekziston në Soros, ata mund ta nxjerrin kur duan, unë kam sfiduar gjithmonë.
dhe më jam kërcënuar direkt nga drejtori ekzekutiv i asaj kohe, Çapaev Gjekutaj, që dorëheqja ime ka krijuar një problem të madh ndërkombëtar, sipas tij në rrjetin e fondacioneve Soros, pra në rrjetin e tyre, dhe ata ishin të detyruar të mirin dhe në gjyq. Unë i thash, do më bëni der, po të mirin në gjyq, dhe të bëni mundësi para një trupe gjykuese të vërtetoj tezën tim. Mbas dy vjetësh filluan gjyqet, edhe unë që vi sot të këtu ke ju, i ftuar. Do më thamë kërën gjyq pas dorëheqjes? Ja, të lutem, 18 gjyqe dhe kallëzime penale. Dhe më thënë, ndaj meje, 18, dini një rast Shqipëri, që njëri të akuzohet 18 herë në prokuria, apo gjykatë civile, apo gjykatë penale. Cilat ishin akuzat? Liria shprehjes ishte gjithmonë thelbi, dhe më thënë, më akuzonin për shpifje këtë Sorës. Më akuzonin për protestet palishme. Dhe më thënë, të gjithë 18 historitë e mija me Sorësin, janë përqëndruar vetëm të këgjë. Mosarojmë, unë jam një ish profesor universiteti, kam tre universitete, kam një jetë aktivizmi shumë gjatë, punoj në sektorin privat nga 92 këtej, në sektorin privat, në biznes, kam një jetë ku pjesëmarrja ime në formime profesionale, trajnime, seminare, konferenca ndërkombëtare etj. Jashtë kuadrit Sorës, po flas, përfshin mbi 2 milioni euro investim për formimin tim në për Amerikë, Gjermani, Itali, Francë, vendet e Evropës. Jo, di pse theksova këtë. Jam rast unik se si vepron Soros në Shqipëri. Se ju më pyetët bëj ti pyetje shumë të rëndësishme, frikën apo jo? Po. Do të thonë e kuptoni se çdo thot i dilje kundër Sorosit, që të kesh një jetë të tërë që rrin në gjykatë. Unë jam akoma në gjykatë. Shkoj një herë në dy javë në gjykatë për akuzat që kam me këtë mafje. 18 gjyqe u bë avokat më sakt për të mbrojtur nga ata sepse nuk mundite më llogaria që të maj avokat mbas vetes për kaq shumë procese që mapa. Një pyetje konkrete. Gjithjeta ime, që në moment që kam ndërhyer nga Sorosi, ka qenë një represion i plot ku edhe miqtë e mi kanë qenë të represuar. Marrëdhëniet e mia me jetën time private kanë qenë të determinuara për të qenë një jetë e mbyllur, e ngurtë, për të mbrojtur nga një sulm i pafundëm edhe në jetën private. Më kanë falimentuar biznesin e familjes, po këta njerëz, megjithëse kanë fituar vendime gjykatës. Pra, mendoni vetë i dashur, sikur një person tjetër që ka familje, që ka një jetë caktuar, të guxojë të flasë kundër Sorosit. Mund t'ju jap rastin që tre gazetarët që guxuan dhe i dhanë hapësirë mendimin atë Sorosit, ju mbyllën emisionet për herë dhe u lan pa punë. Dy të tjerë janë mbyllën emisionet për kanë gjetur punë tjera. Do të thënë, ju më bëti pyetje, pse njerëzit kishin frikë apo s'kishin frikë apo jo? Njerëzit kishin frikë Soros, sepse Soros funksionon si një mafie e jagave të bardha, e cila nuk lejon kur në asnjë rast, në asnjë moment që kurkush të guxoj, të cënoj të vërtetën, drejt hedhi drejt mbi atë errësirë që ta kanë krijuar në Shqipëri. Dhe Shqipëria është një model, një vend model i censurës sorosiane në media, në shoqërinë civile, në politikë, në të gjithë rrjetin e institucioneve ndërkombëtare. Altin, ju po flitni për një fatkeqësi që i ka rënë Shqipërisë apo jo me organizatën e Sorosit. Njësoj si stalinizmi në kohën e Verodës, kur Evropa lindore e hoqi stalinizmin 60-të, Shqipëria e mbajti. Shqipëria është një shtet demokratik. Nuk është një shtet demokratik. Pra, ti po thua që Sorosi ka futur rënjet aq thellë në Shqipëri, për 25 vjet. Dhe duhet të ketë njerëzit e tij shumë të fuqishëm në këtë vend. Filozofia e Sorosit. Ti po thua, më fal, lutem, ti po thua që Sorosi është i keq, po na shkatron. Por a ka diçka konkrete? Pse je kaq kundër Sorosit? Okay. Diçka konkrete tani më dhe jo Sorosi i keq. Okej. Okay. Unë në vitin 2008 fillova betejën zyrtare me rrjetin Soros, me mafinë Soros që kemi quajtur, dhe bëra një dosier me 70 faqe gazete. Besoni 70 faqe gazete. Një faqe, një shkrim, kupton? Analizë analitike mbi pasurinë e Sorosit në Shqipëri dhe mbi rolin që kishte ai në shoqërinë civile dhe në politikë. U përqendrova në dy tema, për të qenë konkret. U përqendrova në pjesën e parë dosjerit me 30 faqesh, në rastin e mjaftit GNTH-s në të kohë, se si krijes pisqoll mediatike, politike, shoqërisë civile e Sorosit në favor të Diramës për të marrë pushtet politik, dhe pastaj mbi pasurinë e Sorosit, me një nga pasuritë e Sorosit, që ishte Fondacioni Besa në të kohë. Në analizat që unë kam bërë që në 2008 dhe kam vazhduar edhe më tej të bëj, unë kam vërtetuar me fakte dhe me prova vetëm duke përdorur dokumentat e Sorosit dhe të mia. Unë përdorur zakonisht mund t'ia them dhe publikut këtë gjë, që mund ta bëjnë ata nga shtëpia vet, një faqe që quhet web.archive.org. web.archive.org. Kjo është Biblioteka Aleksandrisë e internetit quhet ndryshe. Është krijuar nga NASA. Është një program kompjuterik që ruan çdo gjë që ka ndodhur në kompjuter. Fondacioni Soros, si momi që unë kam bërë goditën e parë, ka fshirë gjithë faqet e internetit, dhe unë i gjetë gjitha aty në këtë faqe.
sepse kjo është një faqe që ruan çdo gjë që është fshir. Unë gjej gjërat e mia që më kanë humbur i gjej aty po shem. Sepse di ti kërkoj. Sekreti është ti kërkosh. Dhe në këto faqe vërtetohen me fakte dhe me prova të gjitha dhënat që unë kam përdorur gjithmonë. WikiLeaks është një histori e cila vërtetoi përfundimisht tezën time për Sorosin në gusht 2016 në botë një variant i WikiLeaks-it, DCLeaks, tregoi me fakte dhe me prova rolin e Sorosit në Shqipëri. Në këtë material vërtetohesh që George Soros kontrollonte reformën drejtësi duke e konceptuar ai, duke e implementuar ai, duke i futur ai ambasadat amerikane dhe evropiane në lojë, ti përdorte si leva, thuhet tekstualisht në fjalë, dhe se si ja mori Bashës në 10 orë 2014 të drejtën ekskluzivitetit të Fondacionit Soros për të bërë reformën drejtësisë në Shqipëri. Në atë dokument u vërtetua që strategjia për zgjedhjet bëhet nga Sorosi. Në atë dokument u vërtetua që Sorosi komandonte një pjesë të madhe të veprimeve që ndodhin në Shqipëri. Çto ke që ka ta bëj Sorosi reformën në drejtësinë në Shqipëri? Më bëri pyetje të ti marr me radh kush janë thëti. Po t'jap fakt. Dy u vërtetua në faqen e CID-it, Center for International Development në Amerikë, në Universitetin e Harvardit, që e gjithë platforma ekonomike e Shqipërisë, marrja e borxheve, implementimi i PPP-ve dhe konceptimi i tyre, pra i koncesioneve, zonat e lira ekonomike, legjislacioni fiskal, legjislacioni i ekonomik, zhvillimet makro dhe mikroekonomike të Shqipërisë komandohesh nga një institut i kontraktuar nga George Soros në kontratë me qeverinë aktuale. Dhe në dokument thuash, tekstualisht, dhe në intervistat televizive, dhe pra me prova dhe me fakte, që ne i thot përfaqësuesit të tyre nuk jemi si këshilltarët e Bashkimit Evropian dhe të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Ne jemi ndryshe, ne nuk jemi vetëm për këshilla këtu, ne jemi edhe për të implementuar ato që ne themi. Varianti me momenti i tretë, në vitin 2013 ekziston një dokument në tetor 2013 ku Jonas Rollet ta keni dëgjuar si emër, nëse mund ta keni dëgjuar. Në momentin kur Soros i bëri një email Clintonit për 21 janarin, që ka bërë bujën botë, merr gjithmonë si shembull influencës Sorosit politikë të jashtë. Pra, gjithë bota e përdor si rast skandaloz emailin e Sorosit drejtuar Clintonit për 21 janarin, ku është një ndërhyrje brutale, e ashpër, e fortë në politikën e jashtme të Amerikës nga një biznesmen privat. Dhe në këtë dokument thuhet tekstualisht, nga vetë përfaqësuesi Sorosit, që është që quhet këshilltari i parë i kryetarit, kështu ka titullin dhe gjendet në faqja e George Sorosit, Jonas Rollet, dhe thotë, kjo është qeveria e njerëzve të Sorosit. Shoqëria civile, aktualisht, nga që ka rënë sy roli i Sorosit, në të njashme ne e përdorim për të kryuar imajin e watchdogut, më dhënë që monitoron qeverin. Pra ne financojmë që të quemi të ekuilibruar. Thot në dokument, kryeministri dhe ministrat janë themelues të Fondacionit Soros. Thot, Fondacioni Soros njëhet për lidhjet e ngushta dhe të afërta që ka me njerëzit e qeverisë pasi kanë qenë gjithmonë bashkë. Dhe po në këtë dokument thuhet, nëse qeveria shqiptare nuk bën atë që i themi ne ja presim gjitha financimet. Në këtë dokument thuhet, poshtë, ne nuk kemi frikë në Shqipëri siç na ka ndodhur në Gjeorgji. Kemi nxjerr leksione nga Gjeorgjia, sepse në Gjeorgji e gjithë opozita u bë kundër nesh. Ne në Shqipëri nuk e lejmë të ndodhë. Këtë gjë kemi nxjerr mësime, thotë. Këto ishin tre elemente për t'ju shpjeguar juve për të hyrë në temë se si Sorosi influencon Shqipëri. Pra, po t'jap dokumente Sorosi do të mjat. Ata vetë pranojnë që kontrollojnë qeverinë, kontrollojnë opozitën, kontrollojnë reformën drejtësi, reformën zgjedhore, ata vetë pranojnë që kontrollojnë politikën ekonomike, pra gjithë platformën ekonomike që ka Shqipëria, që do të ishte një vend që ecën drejt zhvillimit, por që gjithë e shohin që po shkon drejt shkatërrimit, është vetë Soros. Atëherë si ka mundësi ta kontrollojë një politikë që ka dalë jashtë kontrolli? Atëherë ja ta shpjegoj. Atë s'ka fuqi sepse Fondacioni Soros është brenda kontrollit, çdo gjë është skenar. Teza jon e si devizja anti-Soros është që Shqipëria është një skenar falimentimi, i cili bëhet me qëllim që oligarkia që është krijuar nga kjo network, nga kjo mafje, të blej asetet kombëtare, të marrë kontroll gjithë Shqipërinë për 30-40 vite që vijnë. Dhe unë e vërtetoj këtë fakt me faktin se në faqen e Fondacionit Soros jam fshir të gjitha raportet financiare që tregojnë lidhjet dhe parazaret që ka bërë Fondacioni Soros në Shqipëri, nga ana e dyshit deri në 2017. Jam fshir të gjitha raportet financiare. Unë i disponoj të gjitha. Ose sa bëni publike ju? Absolutisht po. Në të gjitha këto dokumenta vërtetohet që aktualisht në Shqipëri të gjitha grupet që i quajnë elita, që për mua janë kasta, nuk janë elita, ose më saktë do t'i quaj kasta brigadierës që marrin kontroll median, televizionet, shoqërinë civile, politikën, pozitën, njerëz brenda opozitës, që mbajnë kontroll pushtetin qendror dhe pushtetin lokal, tashmë kanë marrë dhe reformën drejtësinë në kontroll, domethënë edhe sistemin e drejtësisë kontroll, dhe mbi të gjitha duhet ju kujtoj faktin që kontrollojnë burokracinë shqiptare dhe jo vetëm shqiptare, në të gjitha ambasadat e huaja në Tiranë dhe në institucionet ndërkombëtare që kanë lidhje me Shqipërinë.
Altin, do me thënë, unë dua t'ju jap juve një argument që t'ja vlej edhe për publikun, që unë disponoj dokumenta, fakte, dhe ju kur shihni televizor që dalin fakte, mos harroni që burimi jam unë që ja u çoj gazetarëve ndryshëm, në të cilët thuhet qartë, shtroç, pastër, që Soros i ka të gjithë kontroll. Atëherë, pyetja që kam unë për ju të gjithë është, a jeni të kënaqur me këtë Shqipëri? Që drejtohet në këtë formë nga këta njerëz. Në fakt shqiptarët nuk kanë qenë të kënaqur me Shqipërinë dhe shqiptarët kanë luftuar për të pasur edhe politika për të pasur një reformë në drejtësi. Jo, nuk është e vërtetë. Reformë në drejtësi e ka propozuar George Soros po, në vitin 2013 dhe ka thënë, tani që fitoi Edi Rama, fal, aty thuhet, tani që fitoi Edi Rama, thuhet në dokumentin e George Sorosit, tani që fitoi Edi Rama, është e mundur të bëjmë një reformë në drejtësi pikërisht sepse kemi qeverinë e duhur. Po, por 140 përfaqësues të popullit shqiptar, që do thotë praktikisht i gjithë populli shqiptar ka qenë pro reformës. Jo, nuk është vërtet. Do është miratuar reforma në drejtësi. Kanë qenë dakord për ka nevojë varia... Shqipëria jo, jo, jo. Për një reformë në drejtësi. Jo, duhet t'ju korrigjoj. A ka reformë, jo, a ka nevojë Shqipëria? Jo, tash do të korrigjoj fjalën sepse nuk kam se të përgjigjem, po që nuk bim dakord për marrëveshje fjalë. Do bëjmë një marrëveshje. Jemi dakord që 140 deputet kanë votuar apo jo? Do bim mirë dakord. Unë s'bi dakord për këtë. Ata shpjegoj pse. 140 deputet nuk kanë votuar reformën drejtësit Sorosit. 140 deputet ka qenë një presion ndërkombëtar jashtëzakonshëm, nga të gjitha nivelet, besoj mbani mend. Gatë, më fat sepse duhet të ndërpres. Po, në të gjitha rastet, vota është dhënë 140 vota, ne do ta fusim dhe insertin për të treguar se si 140 deputet argumentin. Kan futur, jo, kanë votuar. Të garantoj që shqiptarët nuk vuajn aq keq nga amnezia sa të mos e mbajnë që 140 deputet kanë votuar. Unë nuk e mohoj që kanë votuar 140 deputet. Unë po shpjegoj pse kanë votuar dhe për çfarë kanë votuar. 140 deputet kanë votuar në një presion ndërkombëtar ku nuk u arrit marrveshja përfundimtare që jo vetëm pjesa kushtetuese, por dhe pjesa e bazës ligjore të bëjë siç duhet. Tani një kujtesë për publikun. Reforma drejtësisë së Sorosit është rrëzuar 4 herë nga Komisioni i Venecias në 2 vjet. Pjesët që ata kërkonin të arritin. Dhe kur është arritur rezultati final në ndryshimet kushtetuese, është arritur ndryshime kushtetuese konsensuale që është arnuar ai materiali Sorosit në atë formë që ka nxjerrë jashtë loje shumë argumenta që kishte Sorosi dhe pas miratimit në kushtetutë të disa ndryshimeve që unë po ja u them publikisht jam një nga oponentët 2 vjeçar të këtyre ndryshimeve sepse është i vetmi rast në botë që bëhen ndryshime kushtetuese jo për të garantuar mbrojtjen e qytetarit nga shteti në gjykata, po për të mbrojtur shtetin nga qytetari në gjykata, që është rast unik në botë. Domethënë, është bërë ndërhyrje në kushtetut, për një gjë që nuk bëhet kur ndërhyrje në kushtetut. Ato bërë ndërhyrje bën në ligj, jo në kushtetut. Në kushtetut është bërë ndërhyrja që gjykatat të mbajnë anën e shtetit dhe jo të qytetarit. Dhe ky ka qenë modeli Soros. Pas reformës kushtetuese që u bë në parlament në 21 korrik, ke famë filmike, video, gazeta dhe memorin e çdo shqiptari që gjitha ligjet janë miratuar në kundërshtim me konsensusin e mirë pranuar në korrik, apo jo? Pra janë dakord për të bërë me konsensus ndryshimet në legjislacionin e reformës drejtësi dhe janë bërë në formë si çdeshi Sorosit dhe si çdeshi konsensusi politik. Pra nuk është jemi kundër reformës në koncept, jemi kundër një reforme të Sorosit që ti marri gjykatat në kontrolin e Edi Ramës, ku Edi Rama, njëri më i korruptuar aktualisht, sepse është kryeministër, njëri pjesë e korrupsionit më të madh, sepse ka qeverinë aktuale në pushtet, që kanë kaq të lumtur që gjykatësit do jenë të ashpër ndaj korrupsionit, apo jo? Nuk shkon. Unë mund t'ju garantoj që në të gjitha ndryshimet kushtetuese, në ndryshimet ligjore, nuk ka asnjë rresht, asnjë fjalë për të garantuar që qytetari të mbrohet nga shteti. Dhe Erjon Velia, ju e mbani mend para një jave, ka deklaruar në televizor. Po ju e mbani mend para një jave, mund të hapni vetë sa po ndodhi. Ka deklaruar në televizor që do të bëjnë vetimun për gjykatësit që nuk na japin qytet, po japin qytetarëve. Apo jo? E ka thënë këtë gjë. Pra, për çfarë duhet vetingu? Vetingu duhet që qytetari të mos fitojë gjyqin përballë shtetit, apo jo? Vetëm në Shqipëri ndodh, një çmenduri e tillë. Ndërkohë që i shihni si dele ca njerëz, shkojnë dhe firmosin që Erjon Velia të fitojë gjyqin kundër qytetarëve. Pra tu grabis pronën, tash i e kuptoni shumë mirë. A ka gjykatës në botë që të jetë kundër Erjon Velis, duke shkelur ligjin në favor të qytetarit, nëse çështja nuk është hapur fare shkelje ligjin e Erjon Velia. Unë jam një nga avokatët më të suksesshëm në Shqipëri kundër Erjon Velijës. Kam fituar kush disa gjyqje në gjykatë administrative Tiranë kundër Erjon Velijës. Edhe di pse fitoi më burrë dot. Po nuk e zbaton një ligj vetëm.
Dhe më thënë gjukatës është një presion telefon, është pra ma është kryetar bashkje, për te gjithave, po, nuk ka një qështje të hapur penale nda Erion Veliz dhe më tani, nuk ka një qështje të hapur penale nda Erion Veliz, ka qështje penale nda Erion Veliz, për rasin e Ardit Gjokre, jo ka një qështje penale, dhe kemi parë si prokurori drekon dhe pin e knaqet në muhabet me Erion Veliz, ne kemi parë këtë skemë. Erion Veliz është një kryetar bashkje që shken ligjin nga mëgjesi dhe ndarë. Por është përsëri kryetar bashkje? Më fal. Udhëheq një qytetin më të madh Tiranë. Më fal, po çfarë lidhje ka kjo me pyetjen? Por sepse ju po thoni që Edi Rama dhe Erion Veli janë personat më të korruptuar në Shqipëri, po, apo jo? Po. Por ato dy sot njëri është kryetar bashkie. Se kush shërbon korrupsion? Tjetri është kryeminist. Çfarë duhet bëjmë këtë rast? Është miratuar reforma në drejtësi që gjykatësi dhe gjithçka të vihet në drejtësi dhe gabim nuk është kjo, ja. Është miratuar ndryshimet kushtetuese. Bazë kornisa kushtetuese. Tani ti po i thua këtë. Jo. Nisim kohik në parlament ne kemi dëgjuar që është miratuar reforma ndërtësie dhe na kanë duar të rrokitur gjithë vota. Jo, kanë gënjur. Është votuar korniza kushtetuese. Korniza kushtetuese. Është term teknik. E dyta, korrupsioni e bëjnë ata që s'kan pushtet. Për korrupsionin e bëjnë ata që kanë pushtet. Pra kryetar bashkish, kryeministat ata e bëjnë korrupsion, ministrat e bëjnë korrupsion. Ata kanë pushtet. Edhe ata që akuzojnë nga opozita kanë qenë dikur në pushtet para akuzojnë, apo jo? Duhet të akuzohesh. Korrupsioni e bëjnë ata që kanë pushtet. E dyta, nuk është miratuar reforma drejtësie në Shqipëri. Është miratuar korniza kushtetuese e reformës drejtësie. Kjo kornizë është bërë me konsensus. Mas një presionit të paparë ndërkombëtar dhe ne mbajmë mend se si Shkoda akuzonte vet ambasadorin amerikan dhe bënte lista ta njerëz të sorsit poshtë parlamentit me ca komunistë aty dhe bërtistin kundër deputetëve që do i presin vizat etj. Kemi parë dhe prokurorin që e ka nxjerrë këtë lloj akuze. Kthehemi në argument. Në Shqipëri nuk është miratuar një reformë kushtetuese. Në ndonjë reformë drejtësi. Është në proces. Dhe ajo model që po kërkohet luftohet nuk është reforma drejtësi. Është varianti Soros i ndryshimeve ligjore për reformën drejtësi. Pra që vetingu sipas Soros, ju e dini kush është një nga organizatat që ka fituar të drejtën për të bërë veting në Shqipëri? Fondacioni Soros. A ka konflikt më të madh interesi ta konceptosh vetë reformën dhe bësh vetë pjesë e strukturave? Apo jo? Atëherë kthejmë në argument. Ju më thatë mua reforma drejtësi. Unë ju dhash argumenta për Sorosin. Tani keni bërë emision për Sorosin apo për reformën drejtësi? Të që të mos harxojmë kohën të merrem me gjithë kohës me reformën. Jo, ne po merremi me Sorosin. Për reformën drejtësi. Ne po merremi me Sorosin. Jo, ftoni një herë tjetër për reformën drejtësi, që sepse ka shumë argumenta për Sorosin dhe po zgjidhni reformën drejtësi. Okej, okay, do kalojmë tek pjesa e Sorosit. Tani më dihet botërisht se George Soros, Fondacioni Soros Global, ka financuar një shumë të madhe organizatash në për shtetet që janë në zhvillim e sipër. Dhe dihet që edhe në Shqipëri ka pasur organizata që janë financuar nga George Sorosi. Javët e fundit, Altinti ke bërë bujë në media duke akuzuar një organizat e cila është bërë një orë në Shqipëri saj protestave masive që ka organizuar ndaj qeverisë Rama dhe ndaj Erion Veliajs, është fjala për organizatën politike. Ti ke punës e para punës. Më fal të lutem, ti ke të fjalën masive ta korrigjojmë çik. Ti ke janë në pamje, janë pamje. Ti ke akuzuar krerët, si që quam ti të organizatës. Arim Qorin edhe Jani Markë. Por ata, ti këtë në qata janë krerët të organizatës. Kam 2 vjetë që e them, kam 3 vjetë. Dhe pse po akuzon organizatën politike dhe pse konkretisht Arim Qorin dhe Jani Markën? Janë një zjarfikës si qeverisë edhe i mafjës Sorës Shqipëri për të fikur zjarën e protestave qytetare. Futen kudo, ku ka një reagim qytetar dhe e shkatrojnë reagimin. Janë një organizatë që ushqehet me rënoja. Janë një organizatë komuniste, marxiste, e cila është krijuar nga njerëzit e Erion Velis në vitin 2012. Altin, duhet të ndërpres pak të lutem. 2011. Të ndërpres pak, do kesh kohë për të folur. Po. Jani Marka ka bërë një shkrim. Jani Marka kush është? Është një nga drejtues apo jo? Unë nuk e di që është drejtues. Ai mund të shprehur. Unë di që drejtues janë Leart Kola, që sot është kryetari Erion Velis, themelues janë ai drejtori i Agjencisë Shtetërore për Mbështetjen e Shoqërisë Civile. Gjithsesi, neve unë di që ne nuk mund ta dimë se kush është themelues i një organizate. I kenë fal. Në themelues e një organizate kur ata vetë nuk janë shprehur. Le të jap argumentet, lutem. Këta emra që thash, i gjen kushdo tash që futet internet në Google, shkruaj Andi Kananaj, organizata politike. Del më një herë në websajtin se do të qenë aktivist i organizatës politike. Del si themelues. Gjithsesi, do të jo gjithsesi, jo gjithsesi. Ti marr me argumentat një nga një. Të thash për Leart Kolën, apo jo? Të futet kushdo tash në internet në Google, shkruaj Leart Kolën, organizata politike. E gjen në shqip dhe rusisht emrin Leart Kolës se themelues të organizata politike. Dhe ju e dini që po flas për njësi kryesor të Erion Velis. Apo ja, organizata politike është një spin-off i mjaftit.
është krijuar nga organizata Mjaft. Jani Marka dhe Arlin Qori janë dy nga drejtuesit aktual të kësaj organizate, sepse s'mund të jesh edhe drejtues shtetëror dhe drejtues i organizatës që bën oponencë. Altin, Jani Marka ka bërë një shkrim, absolutisht, ka bërë një shkrim dhe pyetjes tande i është përgjigjur se si mund të jetë një organizatë pro e krijuar nga Jon Vili, ja nga Mjafti siç e quan ti, kur kjo organizat ka bër protestat më të mëdha që ashtu. Është vërtet gënjeshtër. Absolutisht. Ai ka sabotuar, kanë sabotuar çdo protestë në rajon. E organizata politike, organizata politike, më thuaj një rast. Un nuk mund të them sepse janë video dhe janë pamje gjithë ande. Po, janë video dhe pamje që vërtetojnë të kundërtën. Jani Marka ka video që vërtetojnë që Jani Marka dhe Arlin Qori kanë shkuar te protestat ke parku i Liçerit. Jo, një sekond, më the. Të tja përgjigje pra. Janë video që tregojnë që Jani Marka dhe Arlin Qori kanë organizuar ndërhyrje diversante në protestat qytetare të parku i Liçerit për të larguar njerëzit nga protesta. Ka video filmike ku duket qartë që bashkëpunojnë ngushtë me policët bashkiak. Keni një video në faqen time dhe shifeni ku unë jam duke përplasur me një nga drejtues të Jani Marka. Ama drejtues të organizatës politike si Gjyqvanti kanë qenë të arrestuar gjithsej 10 persona. Më fal, po unë jam arrestuar 4 herë, po çfarë rëndësi ka? Si Jani Marka thosë se si ka mundësi që ne jemi me ajo vitin? Ai Jani Marka, jo, organizata politike ka protestuar. Nisë kort, lutem. E ka quaj. Jo, jo, dëgjoj. Kur më ndërton fjalit, lutem, ti marr me radhë fjalit, jo, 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 të lutem një sekond. Ti më thua 10 argumenta dhe më thua pasaj argumente 10. Jo, jo, valla. Unë do i marr një nga një argumentet. Ti më sapo më the që janë arrestuar apo jo? Po. Ti marr në analizë arrestimet. Po. Bukur. Jani Marka, Arlin Qori janë arrestuar ndonjëherë? To për këtë ekzistojnë prova dhe fakte. Ai arrestuar ndonjëherë Jani Marka dhe Arlin Qori? Unë nuk. Ai janë arrestuar ndonjëherë Jani Marka dhe Arlin Qori? Altin, ka janë arrestuar ka prova dhe fakte. Që nuk janë arrestuar asnjëherë. Ti mund t'i dish shumë mirë, po, pra, ti ke bërë dhe publike. Të lutem, ai janë arrestuar ndonjëherë Jani Marka dhe Arlin Qori? Po ose jo? Unë po ose jo? Nuk e di një gjë të tillë. Atëherë nuk janë arrestuar, po ta them unë. Edhe po e them publikisht. Jani Marka dhe Arlin Qori, megjithëse njihen nga policia si drejtues zyrtar të organizatës, nuk kanë arrestuar asnjëherë, as Jani Markën dhe Arlin Qori. Nuk kanë asnjë çështje penale apo civile këta dy njerëz. Këta janë dy njerëz drejtues, si të gjithë e dinë, me pamje filmike, video, me fotografi, me shkrime, me të dhëna që janë drejtuesit real të organizatës. Këta janë dhe ata që kalojnë paratë te kjo organizatë, nga një organizatë e krijuar në Shqipëri, me drejtues të njeriu në Erjon Velia që është Olaf Palme. Që është një organizatë që financon vetëm strukturat e Erjon Velis. Drejtuese ka Priata Gugashi, e cila është një nga bashkëpunëtorët më të ngushta dhe më të afërta dhe është vënë në detyrë nga Erjon Velia. Tash i marrim themi ke personazhet që më the. Kjo organizatë nuk ka bërë asnjë protestë masive të suksesshme në Shqipëri, por vetëm ka shkatruar çdo kaos qytetar. Ka shkatruar kaosin e arsimit lart të rezistencës duke deformuar nga një rezistencë studentësh në një rezistencë komuniste, duke përdorur simbole komuniste, duke kontrolluar mikrofonin, duke përzën këdo që nuk ishte komunist, dhe përzënin këdo që voton djathës. Si mund të ketë lëvizje studentore që përjashton studentët në bazë pikpamjeve të tyre politike? Këtë ka bërë kjo organizatë dhe reforma e arsimit u bë siç do ishte Miçili dhe Erjon Velia. Iku një. Ke parku i Liçenit, janë ata që përzun gjithë njerëzit nga protesta, duke degeneruar protestën në një protestë ngeli me 20 vet dhe shërbeu ajo protestë si vaksina më e rëndësishme që Erjon Velia të kontrollojë Tiranën si doi. Ktu merit kryesore ka Arlin Qori, Jani Marka që kanë bërë gjithë atë pislëp. Ka video që tregojnë që njerëzit e ndrifugës, në zyrën e ndrifugës, që njerëzit e Karlo Borinos kanë qenë bashkëpunëtor me Arlin Qori, Jani Markën dhe kanë shërbyer si grupe dhune në protestë për të përzënë qytetarët e tjerë. Hapni videon në faqen time dhe i keni me video, me fakte. Kthehemi ke protesta e Zharzës. Ke një video ku qytetarët e Zharzës, grevistët e Zharzës deklaruan që na kanë hyrë këta të organizatës për të na prishur protestën. Dhe prishin një protestë që ishte e hapur, që të vinin gjithë faktorët politikë për t'i dhënë solidaritet, për t'a izoluar atë protestë për të mos pas pjesëmarrje dhe mbështetje. Ku do ku fut durët, Arlin Qori, Jani Marka, shkatrojnë çdo kaos. Sa herë ata i përzejnë, kaoset kanë sukses. Altin, pse organizata politike e quajti Erjon Viliajn vrasës, si vrasës i Altin Gjoka? Po, a nuk ishte Erjon Vilija që quajti Partinë Socialiste të gjitha zezat e kësaj bote në kohën e Fatostanos? Pra më organizata politike vazhdon ta quajë. Organizata politike vazhdon ta quajë në Jon Viliajn vrasës. Në fakt Fatmir Xhafa ka hëngër domate kokës. Fatmir Xhafa ka hëngër domate kokës nga Erjon Velia në vullnet fotografi. Më fal lutem. Fotografia Fatmir Xhafës ke kryeministria ka hëngër domate nga Erjon Velia valla. Fatmir Xhafa bashkëtori më i ngushtë sot i Erjon Velis. Mos harro që vajza e tij ka dhëndër krahun e djathtë Erjon Velis. Në njëri që gjutëve domate, ke fytyrën e Fatmir Xhafës, në vitin 2005,
2004. Lutem dashi. Domethënë, këto janë skema që përdor Sorosi, që përdor shoqata për skriuar role të rëndësishme, pole të rëndësishme dhe mediatike me një suport papar televiziv nga Mero Baze, nga Carlo Bolino etj etj, të cilat shërbejnë për të krijuar faktor destabilizues brenda protestave, për të dëmtuar protestat, sepse organizata e Lindjollit është një zjarr fikse e Rion Velis për të fikur rezistencën qytetare. A mund ta pranojmë faktin që ishte organizata politike ajo organizatë e cila solli frymën ndryshe të protestave? S'është vërtet, ajo ka sjellë një frymë terroriste, agresive në dhunë fizike. Bëni akuza shumë të rënda. E kam deklaruar publikisht, e kam akuzuar Arlind Çori, Jani Markën publikisht që kanë skema komuniste të tipit Qemal Stafa për terrorizëm brenda shoqërisë civile. Nuk ka ndodhur në 25 vjet në Shqipëri që një shoqatë të ushtrojë dhunë ndaj një shoqate tjetër. I të vetmet herë i ka krijuar këto vetëm Arlind Çori dhe Jani Markën. Të flasim shumë gjatë sepse do të na shpërqendron temën nga Sorosi, harxojm kaq kohë për Arlind Çorin. Bëjmë temë për Sorosin apo për Arlind Çorin? Ti e ke përfshirë Sorosin dhe Arlind Çorin bashkë? Jo asnjëherë. Unë kam thënë Arlind Çori financon nga Sorosi. Jo, kam thënë gjithmonë që Arlind Çori është bishti të njerëzve të Sorosit në Shqipëri. Domethënë, niveli i përfaqësimit, niveli i lojës është shumë i dobët për të qenë direkt i Sorosit. Ai është, kam thënë gjithmonë, është skemë Sorosit. Financon nga Sorosi. Skemë Sorosit. Jo, dëgjoj tash pak. Skemë Sorosit. Skemat e Sorosit nuk financohen gjitha nga Sorosi. Financohen edhe nga donatorë të tjerë që janë lidhur me Sorosin. Domethënë, vetë donatori kryesor i Arlind Çorit, donatori kryesor i Arlind Çorit, është pjesë e skemave të Sorosit. Për ta përmbytur çështjen e organizatës politike, kam edhe një çështje. Arlind Çori ka një jetë të lumtur, jeton si mbret, nuk ka asnjë çështje penale, s'është arrestuar asnjëherë, ka një suport çuditshëm nga gjitha anët, bën një jetë fantastike ekonomike dhe thotë që e financon me paratë vetë organizatën. Se ku i gjen këto para një pedagog universiteti ajt Magjeti? Për ta përmbyllur kam edhe një pyetje për organizatën politike në fakt. Kanë deklaruar pjesëtarë të organizatës politike që janë akuzuar si Soros, si asnjëherë si Soros. Si financues të skemave të Soros. Të bëjmë marrëveshje fjalë vëlla, sepse gënjejm publikun pastaj. Do të themi gjërat pa vërteta. Unë nuk kam thënë kur që financohen drejt për drejt nga Soros. Kam thënë janë skeme Sorosit që financohen nga burimet e Olaf Palme. Por pikërisht këtu desha ditja. Kanë deklaruar që pas gjuajtjes me vezë të ministres Lindita Nikola, fondacioni Olaf Palme i ka ndërprerë financimet. Po, sepse morën vesh të Suedimën, edhe jo për organizatë, morën vesh të Suedimën, por për një gazetë që ato botonin, një gazeta universitare. Jo, nuk është e vërtetë, është gënjeshtër. Arlind Çori nuk ka po sa duash. Arlind Çori le të shpjegoj, kush ka financuar provat? Absolutisht gjitha. Le të vërtetoj Arlind Çori me çfarë parësh u organizua takimi me organizata marksiste në Shqipëri para një viti e gjys. A ishte apo jo financues nga mbrapa një network i caktuar i Olof Palm dhe i Sorosit? Domethënë, kush i solli në Shqipëri këta të huaj, në universitete? Kush i organizoi konferencat? Kush i pagoi hotelet, taksitë etj etj? Se po na flet vetëm për gazetën apo jo? Ja po shpjegoj. Gazeta u pre financimi kur mori vesh Suedia, shteti suedez, që paratë vetë përdorur që për të gjuajtur me vesh ministrave. Unë jam kundër, ta them me sinqeritet, jam kundër aksioneve me salc, siç është bërë kë rasti i ministrës. E di pse jam kundër aksioneve me salc. Sepse po fillojmë luftën me salcë me domate, do bjerim cilësin e protestave. Se po e devjojmë temën. Sepse temana... që të shkojnë njerëzit për protesta, të gjitha palët me i kavanoz me salcë. Po e devjojmë temën e emisionit. Ju e dini kush? Jo, atëherë më që pyete. E di kush është avokati i njerëzve të Arlind Çorit në gjykatë? Është bërë publik avokati. Avokati zyrtar i Fondacionit SOS që paguhet nga projekti SOS për të mbrojtur organizatën politike. E kemë dokumenta. Sfidë publike. Jam para kamerës. Sfidë publike. Ai ka marrë paratë avokati për të mbrojtur njerëz të Arlind Çorit nga Soros apo jo? Kaq. Dhe ai gjyq ishte një gjyq tamam një fake gjyq do ta quaj. Të mos e devijojmë temën sepse janë shumë tema të tjera. Ku i ke faktet, i thash faktet. Të flasim pak për Fondacionin Shoqëria e Hapur për Shqipërinë. Unë ta quaj Fondacioni Shoqërisë së Kapur për Shqipërinë. Sapo është bërë rikonstruktimi, nëse mund të themi, këtij fondacioni dhe zgjedhur bordi i ri drejtues me drejtues. Jo, nuk është e vërtetë. Është gënjeshtër e Sorosit. Fondacioni Soros në gjykatë ka një bord. Po. I vetmi bord zyrtar i Sorosit pas statutit është ai bord që është në gjykatë. Në krye është grupi Remzilandit e kompania, ata që kanë qenë gjithmonë. Këto borde që shifin televizor quhen në statut borde mbikëqyrëse. Dhe nuk reflektohen këto borde mbikëqyrëse në ndryshimet ligjore në gjykatë. Që do thotë, ajo që keni parë televizor është gënjeshtër. Fondacioni Soros to bordi ka fake, ka dukshëm. Dhe Fondacioni Soros bordi e vërtetë ka me emra si Remzilani,
Piro Misha, Delina Fico. Po ne kemi gjuar që tani më drejtuese e Fondacionit Soros në Shqipëri është Ilvatare. Është sa për fasadë, sa për të degeneruar Partinë Demokratike, sa për të fliqur Partinë Demokratike. Ilvatare po përdoret nga Fondacioni Soros për të degeneruar rolin e Partisë Demokratike, për t'i thënë amerikanëve të Trumpit që Fondacioni Soros kontrolon dhe është pjesë e PD-s dhe e PS-s. Po një gazetare, nëse mund ta themi, goxha e famshme në Shqipëri do pranonte të përdoren nga një fondacion? Një mirë, ai fondacion përdoret gjithnjë. Dhe mos harro, kur shkon ti ke Fondacioni Soros, po të mos kesh pikpamjet e mia si Altin Goxhe dhe informacionin që disponoj unë, ti shkon me qef, s'kam shkuar unë dikur në vitin 2001. Apo unë kam shkuar gjithë qef në atë kohë, sepse thash, do jem brenda një strukture e cila nuk do të bëj dëm organizatës që unë drejtoj, por do ta favorizoj. Të flasim pak për një sekondë, Ilvatare, Ilvatare është gruaja e Eduard Selamit, apo. Ti themi gjëra siç janë. Deputetit të Partisë Demokratike. Që ka qenë gjithmonë pro qëndrimit ambasadës amerikane raport me PD-n dhe jot PD-s raport me PD-n, apo jo. I kemi në fakt apo jo, me video, mund të nxjerrim më sër. Ajo është përdorur të vetëm kryet bordi vetëm për të dhënë imazh. Fondacionit Soros që është lidhur me PD-n, me ish-kryetarin e PD-s, apo jo. Domethënë për të fliqur Partinë Demokratike, për ta dëmtuar reputacionin e Partisë Demokratike, për t'i thënë amerikanëve Trump që Sorosi kontrollon gjitha, nuk mund të akuzosh ti për Edi Ramë. Në fakt, Fondacioni Soros është një strukturë e Edi Ramës. Ja u thash se çdo dokument e ka. E përmendet Trumpin dhe duhet ndalen pak të kjo çështje. Pas fitores Trumpit, a mendon dhe a beson që do ndryshoj diçka me këtë fondacion në Shqipëri dhe ndikimi i miliarderit botëror George Soros? Miliarderit botëror George Soros është pjesë e një strukture që quhet Fondacionet e Shoqërisë Hapur dhe një biznesi që quhet Quantum Fund. Tani të pyesim çfarë është Soros, se s'kemi arritur akoma në këtë pyetje që është themelore. Ja të shpjegojmë publikut, se ne dy e dimë. George Soros është një biznesmen spekulativ që ka bërë emër në botë duke shpikur një skem që s'ka ekzistuar më përpara, që është të përdorë shoqërinë civile për të bërë biznes. Është një mafie e një modeli të ri ku në vend të sikarjeve, pra të vrasësve, përdoren shoqatat dhe gazetarët. Përdoret aktivizmi. Pra, ai për të bërë para krijon kaos, krijon rrëmuj, krijon peshë të rëndësishme, i detyron palët që të jenë në një hall të madh dhe ai futet si zgjidhës i problemeve. Siç rasti ishte një anarit me emailin drejtuar Clinton. Ku ai përcakton Clintonin dhe kush duhet të vinë në Shqipëri nga Evropa, që duhet merret Amerika me këtë problem, po duhet merret Evropa, janë fjalët e tija, dhe i thotë që fondacioni im është struktura e duhur për të bërë raportimin e të vërtetës në këtë skem. Ne siç e dim, Fondacioni Soros në Shqipëri dhe kudo në botë është një mekanizëm i cili inkurajon, financon dhe sponsorizon individ caktuar në media, në shoqëri civile, në politik, pra në fusha të ndryshme të jetës. Midis tyre zgjedh disa dhe të cilët i avantazhojnë më shumë. Këta njerëz që e zgjedh absolutisht nuk janë më të mençshmit e më të mirët aty veni, janë disa njerëz që ja dinë për faleminderit Sorosit suksesin e jetës. Dhe pikërisht ta promovohen për të kapur pushtet. Në Shqipëri eksperimenti ka shkuar në fazën finale, ndryshe nga vendet tjera që kanë përzënë. Pse? Sepse kudo në botë, në çdo shoqëri tjetër, shoqëritë kanë antikorpe. Kanë aftësi për të kundërshtuar të keqen. Shqipëria nuk ka, vend fukaresh. Soros i bliu me biletë avionesh. Bën një konferencë për seminar intelektualët. Tjerët i dha një projekt, i dha një bursë $200 këtu, $500 atje, $3000 aty. Dhe i komplementoi gjithë. Diçka bën Soros, i thoshte një intelektuali, do ikësh në këtë konferencë, bileta kushton $320. Por të lutem se shumë e rëndësishme për publikun, që po them. Bileta bën $320. Bëj $400, rregulloi vetë faturën. Atë faturë Soros ja kontrollon atë 20 vjet. Jam bam, dhe ja kujton. Kujdes se e kemi dokument që të fliqim para të gjithëve. Domthonë, të tregova një mënyrë të rëndom, të bashkë. Presion ndaj personave që ai Fondacioni Soros i mban kontroll dhe u çon emailin njerëzve. Këto ditë ka çuar email që të mbrojnë Sorosin sepse nuk i dhe njerëj për zot, sepse ka shumë ka bërë buj kompjuterat dhe laptopët, celularët ton, pra fuqia jone vetëm janë telefona dhe se nuk kuftove të Bledi Felziu, meqenë ishte një shpytje spontane, por e ke përmendur edhe tek Facebook. Unë jam kam thënë që në 10 orë 2014 më shndaluar çdo dalje televizive dhe natkoh për konkoha kur fillon Sorosi dhe ndërton reformën drejtësi. Më më shndaluar rregullisht çdo gjë natkoh dhe janë mbyllur në Shqipëri 16 emisione televizive dhe radio natkoh. Për një shtator, në shtator janë mbyllur gjithë. Armi Shkurti doli pa punë, ju mbyll Çim Pekës emisioni, ju mbyll Alen Xhelilit, ju mbyll Ulon Kalas, Basir Çollaku, Armi Shkurti, u mbyllën shumë emisione të cilat kishin hapësir ku gjithë njerëzit mund të flisnin. U mbyllën gjitha. Dhe u krijuan një kontroll i plotë editorial që të mos kishte më mundësi të fliste dikush. Më ka ftuar një ditë Arjan Çani, një muaj më pas, censurës, tetor, mbasi më arrestoi policia dhe më tha Altin tash të ftoj se ty të ka arrestuar policia, s'kan ç'më thon. Si të thoni thash? Emrat i ta diç bëhet për emrin tatë këtë televizion e Klan, tha.
Do të thënë, duhet të shpjegoj diçka. Ke hapësirë në dorë në emisionin Impact. Falenderoj. Por duhet të shpjegoj diçka që është shumë e rëndësishme. Skema e Sorosit është e fuqishme, sepse ai burr nga New Yorku apo shtarët e tij, për mua nuk burr nuk ekziston fare, ta them me sinqeritet. Mua s'ka marr kur konsiderat si George, dhe ka marr konsiderat si Soros. Në sensin si network, si fuqi. Me një email që ai çon në një orë caktuar, në 200 adresa, të nesërmen ti ke në 80 gazeta, 80 televizione lajmë për një politikan për ta bërë cop-cop, për ta shkatëruar reputacion një politikanit vetëm. Kjo është fuqia e Sorosit që kanë flikë Shqipëri. Dhe në qose PD-ja ka pas një qëndrim të tërhequr me Sorosit deri vonë, por mos harro, Berisha ka akuzuar para zgjedhjeve të Amerikës. Apo jo, ka akuzuar Soros. Por, në konditit pushtetit, në bandë një qëndrim paqësor, po dhe quajmë, është frika që kanë gjithë politikanët e vegjil, ku do në botë, më falë, politikanët e gjithë vëndeve të vogla, ku do në botë, nga ky represioni Sorosit, ku do në botë. Në fuqia ti të është, a i mbyllur mediat Donald Trumpit, kandidatë president republikan. Në fuqia e Sorosit është e tillë që shkatron këto. Për të kthyer tek pyetja. Dhe ju duhet të shpjegoj diçka. Çfarë do bëhet me Sorosin në Shqipëri? Çfarë Soros? Sepse edhe hapësira Soros është një biznesmen që ka një kompani private që në Shqipëri kontrollon asetin e naftë me shumicë. Petromana, se këtë gjuar besoj, Shpirak, Molisht, i ka bler Dutch Royal Shell, apo jo? Kujt e ka bler? George Soros. Dokumenta vla, të gjitha. Të përzirë në këtë aferë, drejtan Prifti e Nobozdo. E më vonë e Dirama. E ke para Dirama kur shkonte në Molisht edhe në Shpirak, kur e kishte Sorosi, me helikopter kontrolonte. Vazhdojmë. Kontrolon para të mikrokredisë shqiptare besa fund. Ka vajtur xhiro e vlla 600 ca milion euro. Mos harro, po bëjmë fjalë për një strukturë e cila është të kundërshtim të plot me ligjin. Pasi u kthye nga një OJF në një biznes privat dhe kaloi paratë nga ndihma shtetërore 60 milion euro që shteti jep te Sorosit, këto i ktheu në biznes privat. E vazhdojmë, ka marr tokën në Shqipëri, 100 hektar. Keni parasysh u fushkroi? Po. I ka marr Sorosi. Dhe shteti për çdo 100 hektar i dhuron dhe 1 milion euro subvencion. Por ai do investojnë në Shqipëri. Jo. Altina nuk e shifon. Nuk ka investuar asnjë lek, vetëm ka marr. Nuk e shikon se çfarë ka investuar. Vetëm merr lek. Tokën pse e ka marr në fushkruizëm për shembull, nëse e ka marr. Po merr 100 hektar merr 1 milion euro subvencion nga shteti e ka marr falas. E ka marr për 99 vjet me koncesion. Dhe ka marr falas. Ma kupton logjikën. Domthon, ai merr, nuk i jep. Keni parasysh shkollat që thotë Sorosi ka bërë shkolla në Shqipëri? Apo jo? Po. E vërteta është krejt ndryshe. Futu tash në websajtin e Fondacionit Soros dhe kërko shkollat. Nuk ka asnjë numër shkollash. Pse nuk ka numër shkollash? Sepse morën paratë Bankës Botërore, të japonezëve, të spanjollëve, zviceranëve, dreqit e të birit, ja morën në kohën 99-s kur ikën kosovarët, që ngelën stok në Shqipëri, gjëra për të bërë shkolla. Ç'bën fotografitë e vjetra të ngjyrave, lojrave që kishin bërë nëpër shkolla, ja u çon aty se u kishin bërë shkolla dhe zhdukën të gjithë dokumentacionin. Futen në websajtin e Sorosit dhe më gjeni numrin e shkollave që janë rehabilituar dhe ku janë ato shkolla. Janë zhdukur dokumentat sepse nuk kanë harxhuar para për shkolla, por u kanë marrë ndërkombëtarëve para, gjëra për të bërë shkolla për Shqipërinë dhe i kanë zhdukur këto para. Shkolla nuk u bën kur. Çfarë do të ndodhë me George Sorosin në Shqipëri? Varet. Meqense tani më thua që televizia edhe kanë arritur suksesin më të fundit, ja t'ja u shpjegoj. Kemi arritur suksesin më të fundit, që vetëm një javën e fundit, pra ne jemi sot ditë diele, apo. Bëjmë bilanc të kësaj jave. Po. Në këtë javë, Sorosi ka pasur një situatë jashtëzakonisht të rëndë, e deklaruar në Shqipëri, në Shqipëri gjithmonë, e deklaruar nga vetë Blendi Fevziu, që nuk guxonin të vinin në emision as drejtues të Soros. Apo ja. Ti thua që është një goditje. Vazhdoj. E dyta, megjithse publiku reagoi me shumë mesazhe, me shumë telefonata, me shumë statuse në Facebook, komente, fjalë pafund, pse nuk ishte ftuar Altin Goxhe, pra personi im. Fevziu, megjithse gazetar, pati paturpsin të mos më ftonte, duke shkruar parimin e gazetarisë, pra mos vendos ekuilibrin e një emisioni, apo jo. Dhe vetëm emision kur u pyet nga Habion Hasani, një gazetar shumë i mirë, Erman Asimja, një nga njësë të Sorosit në Shqipëri, i përfshirë në politikë, përse nuk vinë këtu shefat, i tha, dhe i tha, shefat kam frikë të vinë, tha. Po ti pse vjenë, tha? Unë vi, tha, se jam njëri lirë, pra ta nuk janë njërës lirë, i tha. Po pse kam frikë, po ja shkruar kjo fryma, ku që kryo këtë frymë? Lëvizja anti-Soros, pra. Pra ne kemi dalë, ta të merrojmë Soros. Dhe Sorosi këtë javë kanë nxjerrë një udhëzim për njërës të vetë. Dini dhe mbroni Fondacionin Soros. Se po na tmerrojnë dhe një nga elementet e udhëzimit quhet tekstualisht të flasim sot sepse këta do na nxjerrin jashtë loje. Domethënë, ja një nga sukseset e televizionit Soros me 5 laptop që kemi 5 vetë.
me 5 celular që kemi 5 vetë, kemi në drejtim të lëvizjes antisorës, përfshi punën time për shumë vitesh, pa asnjë lek, duke vuajtur me gjyqje me gjëra, pa punë gazetarët tanë, pa punë gazetarët ata që janë pjesë e lëvizjes, ne dolëm që të mundi një perandori gigante, miliardere në Shqipëri, që ka gjithë televizionet kontrol, ka gjithë shoqatat televizor, ka gjithë shoqatat në para, ka gjithë shoqatat në të gjithë kontrolin e ambasadave, ka gjithë këtë burokraci shqiptare në ambasada, ka klasën politike, ka qeverin. Dhe ne e mundim. Altin, jemi drejt... E di pse, sepse Sorosi është një hije, është një arsirë, është një revizje, është një strukturë e bazuar ke e sekretin, ke arsira, ke jo e vërteta, jo ti thot gjërat hapur, ka zhdukur çdo dokument dhe ne disponojmë. Dhe në, Sorosi ka frikë nga e vërteta, kjo është arsye pse po mundet. Altin, para se ta mbyllim, kam një pyetje që ndoshta nuk e di nëse ta kanë bërë më parë, por është pyetje interesante. Ti thua që nga kush mbrohesh ti, po ta bëj troq? Ose ku e merr gjithë këtë forcë për të folur kundra një jo një personi, kundra një kompanie? Okej. Dhe ka thënë shumë njerëz pse e gjallë. Apo, kush ka thënë shumë shok? Pse e gjallë? Si a ke dal? Ja u them me sinqeritet, e kam studiuar këtë luftë për ta bërë para se ta bëja. Kam ndetur në shtëpi një vit e 3 muaj, vetëm duke studiuar. Ka qenë një shkëputje e imja profesionale, nga karriera profesionale për 15 muaj, kam jetuar në Tiranë dhe Durrës, vetëm duke lexuar. Sinqerisht, vetëm duke lexuar. Kam pas një aktivitet zero jashtë shtëpisë, jetoja me parat e biznesit familjar që e mbante babai në atë periudhë, ka qenë 2008-2009, dhe mbasi mbylla atë cikël studimor, bëra një skenar, lufte. Bërë një skenar që e plasa hapur për bashkisë me 99 turak në kuptimin viziv dhe të gazeta Sot me një dosier për 30 faqe që fillova me historinë e Sorës. Por e studiova mirë dhe dija mirë se që kam bërë. Unë njof një skem dhe njof shumë mirë të. Njof teorinë e Robert Dahl të represionit, të cilën po të dishta kuptosh dhe po të dishta menaxhosh mbijeton dhe e gjallë. Unë sot jam gjallë, sepse kam ditur të luftoj me këta plerë. Kam ditur të luftoj me këtë të keqe, kam ditur që të kur të përballem me këta të ndjek fazat e dura, të mos i bëj gjithë gjërat me një herë, por të i bëri pjesë-pjesë, për të siguruar pak nga pak edhe të që quhet aftësim për të mbijetuar, edhe fizikisht do të quhet. Mos harro, kam prekur interesa miliardere, nuk kam prekur interesa të vogla. E dyta, kam prekur karriera të njerëzve më të fuqishëm të Shqipërisë, jo interesa të vogla. Askush në Shqipëri përveç meje nuk ka pasur mundësi që të përgatisë këtë fabrikë materialesh që ta shpërndajë në gjithë Shqipërinë mbi Sorosin dhe Sorosizmin përveç meje. Por e kam bërë pjesë-pjesë, hap pas hapi dhe jo të gjithën për një herë në mënyrë që duke vepruar për të qenë edhe i sigurt në atë veprimet e mia. Do të thënë, mendoj se kam vepruar mençurisht që në 2008 kur e fillova këtë betejë. Altin, unë të falenderoj që ishe pjesë e emisionin tim pak. Të dashur miq, kemi arritur në fund të emisionit. Nga unë Isam Izuaj, selam aleikum, uajmë të Allahut berekatuhu.